예민해, 소장야 예민해, 외통티노 돌에게, 디몬스리 법촉, 촉, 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 예민해, 손부심이 예민해, 돌아 안에 문대래, 디몬스리 법촉, 촉, 촉, 촉. 에버테 다우스, 스멘도니에 이뻐뜨, 멘도티 멘먼디에, 시코메 수, 아시스카 에스카테에, 굴는 그르테스 플라스. Vranë mëndje tona, shpërthyje në masakër. As ku të thanë damarët, e ngele shkretë ti. Djerë ngellën tokat, ka jugu në marsi. Dush të zunqezmat, u shkon këtë malit. Marada e mbletika, si koa misë.